Zonja dhe zotrin ju përshëndes, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni. Krye Komisioneri Celi Bashi do të vendosë sot pasdite nëse do e regjistrojë ose jo Partinë Demokratike Zyrtare edhe në mungesë të dokumentit të firmosur nga Lulzim Basha. Ndërkohë i mbetur pa parti Berisha, po i afrohet edhe më shumë finalizimit të koalicionit me Metën dhe me dy aleat të vegjël. Kryeministri Rama thot se nga viti kur e majta mori pushtetin dhe deri në mbyllje të mandatit të tretë në 2025-ën, paga minimale do të arrijë në 45.000 lek duke u dyfishuar. Pas masakrës në Don Bosco që i mori jetën gabimisht banakieres, dyshimet janë që pronari Fation Murati të jetë arratisur jashtë vendit dhe të jetë bashkuar me Indrit Doklen. Autorët mendohet të jenë njerëz të Ervis Martinaj, të rivalit të Dokles, të zhdukur prej gushtit të kaluar. Pasi Report Televizion bëri publike video në një të riu që udhëtonte me 170 km në orë, policia... Ditesh se gruaja ishte gjobitur për braktisjen e fëmijës së parë. Buri i saj Naimi apelon që drejtësia ta liroj, ndërsa nga burgu e reja thot se familja e ish bashortit e kishte dëbuar. Festimet për ditën e verës kulmuan Elbasan dhe në Tiran. Përveç ballo kumes, tradicionale dhe verores, kjo ditë u shfrytëzua edhe nga artizanët për të shitur produktet e tyre.